Manifestimi i ditës së shkollës Elmaz Ademi nga Bardhoci i Kuksit po fillon me defileun në shkollës së Binjakzuar se Zais Uroj nga Bellobrati. Këto dy shkolla bashkëpunojnë prej vitesh, e ky bashkëpunim vazhdon të tregoj frutet e mira në çdo fushë. Vitin e kaluar këtij binjakzimi u shtua edhe shkolla Dacaj nga Mali i Zi. Në këtë manifestim ishin të pranishëm kryetari i komunës së Kuksit, drejtor komunal, drejtor të shkollave, mësues, nxënës e shumë të pranishëm tjerë. Programi filloi me himnin kombëtar, e në fjalim mirëseardhës, drejtori i shkollës së Bardhocit, zotëri Fadil Qaqiri, shprehi mirëseardhje për të pranishmit, e uroi ditën e shkollës, një herit edhe festat e nëntorit. Është kënaqësi për mua, ju uroj mirëseardhjen dhe ju falenderoj që gjetët kohën dhe mundësinë të merrni pjesë e të festoni sot me ne. Muaj nëntor është muaj i festave të mëdha, festa e pavarësisë, e shtrimit të ardhëve. Këtyre festave ne tash sa vjet i kemi shtuar edhe ditën e shkollës. Gëzuar ditën e shkollës. Gëzuar ditën e pavarësisë, gëzuar ditën e shtrimit. Fjallën e mori edhe kryetari i Kuksit, si dhe drejtore të shkollave se Zais Uroj e Dacaj, të cilët e vlerësuan shumë bashkëpunimin ndërmjet këtyre shkollave, e uruan për festat e nëntorit. Falenderoj shumë dy drejtore të shkollave, edhe të Dragashit, edhe të Dacit, sepse kur shoh vllazërimet tilla, natyrisht shikojmë që shumë shpejt do jemi bashkë dhe një. Pra si që thash, flatrat e Shqiponis madhe do bëllojnë gjithë trevat tona, sepse jemi Shqipë. Gëzuar, gëzuar gjithë, falenderoj gjithë. Jam i nderuar që sot në emër të kolektivit të shkollës së Zais Uroj, në emër të nxënësve, t'ju urojmë ditën e shkollës, t'ju urojmë 75 vjetorin e çlirimit, t'ju urojmë festat e nëntorit. Krahas këtyre festave, i bashkangjiten edhe festat e Kosovës që përkojnë me datat përkatëse të nëntorit. Falënderit, urime ditë të shkollës, urime festat e nëntorit. Sot është ajo që unë kam ndërruar që nga femiria. Nga femiria ime kam ndërruar që ku dhe keni bashkë Kosova, së parë Kosova, së parë në Lëzë, dhe së parë në Lëzë. Gëzuar festët, festët kumëtare dhe festa e shtirimit 75 vjetorit nga Lëzëfashim. Manifestimi vazhdoj me program artistik, i përgatitur nga nxënësit e dy shkollave, me këngë, poezi e valle. Shqipëri, përgjigjeshin njerëzit e lodhur nga rruga.